Mengjesi të dashur shikues, po takohemi edhe këtë të enjte këtu në Mengjesin e Tribune në kanalin Tribuna Channel. Edhe sot, si çdo ditë tjetër pune, do të jemi së bashku përgjatë 2 orëve, e si gjithmonë të cilat do të jenë të mbushura plot informacione interesante, e storje nga më të ndryshme, për të cilat janë përkujdesur kolegët tona, e për më tepër dhe tema aktuale do të diskutojmë edhe me mysafirët tanë në studio. Faqja jonë në Facebook vazhdon të jetë në dispozicionin tuaj, ne ju presim që të na shkruani me komentet dhe sugjerimet tuaja, e patjetër që u përgjigjemi shumë shpejt. E ndërkaq tani shkoa që t'ju njoftojmë edhe me titujt kryesor që për këtë mëngjes do të mund të ndiqni në programin ton, fillojmë me qytetarët në pritje të formimit të institucioneve. Vlerësime për organizimin e testit të djeshëm të maturës shtetërore. Pri Film Fest në studio flasim me Vjosa Berishën. Rubrika stil dhe shumë kuriozitete ndër të tjera dhe lloj bimëve që bën mrekulli. Tani më jemi mësuar të nisim ditën së bashku. Së bashku e them me juve dhe mysafirët tanë, e cilët të vinë çdo ditë të profesioneve të ndryshme për të na sjellur receta të ndryshme. Edhe sot e kemi një recetë interesante, të cilën do ta ndjekim vetëm pas pak minutash. U rikthyem shumë shpejt në studio të dashur shikues, e tani është koha që t'ju lëm në shoqëri të recetës së radhës, të cilën do ta ndjekim bashkë në minutat në vijim, e ju vazhdoni dhe qëndroni me Mengjesin në Tribun, jemi vetëm në fillim të ditës së sotme, edhe shumë materiale të tjera na presin në vazhdim. Smoothie të gjelbër do t'ju tregoj në vijim. Smoothie gjelbërt është jashtëzakonisht i mirë edhe ka shumë benefite shëndetësore. Preferohet që të mirët herët në mëngjes në mënyrë që të jemi më të energjizuar dhe të kemi mendjen më të pastër. Definitivisht në qoftë se e provoni keni me zbulu edhe vetë që ka me ju pëlqy jashtëzakonisht shumë. 6 hapa kisha dash me ju spjegu qysh me bo një smoothie të mirë edhe të shishëm, edhe mundeni ju vetë me i zgjedh përbërësit cilët do t'i kombinoni këtu në blender. Blender, unë për veti e përdori Vitamix, mirë po edhe ky NutriBullet është gjithashtu i mirë. Po ma merr mendja që në Kosovë tashmë NutriBullet është goxha i popularizuar, kështu që mundeni ato me përdor ose mundeni çfarë do blender tjetër. Pra le të fillojmë. Si bazë, pra hapi i parë, na nevojitet lëngu. Mundemi me përdor ujë të thjesht, ose mundemi me përdor qumsht. Unë për veti kam shumë dëshirë me përdor qumshtin i cili është në bazë bimore. Gjithashtu mundeni me përdor edhe çajnat, mirë po ata duhet të jenë të ftohtë. Okej, pra le të fillojmë. Hapi i parë është qumshti. Unë sot e kam zgjedh qumshtin. Edhe i vendosim 2 gota. Qumshti në bazë bimore shkon jashtëzakonisht mirë me pemë dhe perime, po në qoftë se doni ju gjithashtu mundeni me përdor edhe të kafshëve, edhe pse unë për veti si nutriciste nuk e preferoj qumshtin e kafshëve, mirë po në qoftë se duheni me përdor, atëherë të paktën përdoreni sa ma pak të procesum, sa ma i pastër të jetë produkti. Sa ma afër natyrales, aq ma i shëndetshëm për ne. Hapi dytë, pra edhe pse quhet smoothie gjelbërt, janë perimet gjethore të gjelbra. Pse i përdorim ato? pH-i sigurisht keni ndëgju edhe tashmë e dini çka është pH-i. Vlera ideale të jetë në organizëm duhet jetë 7.4. Mirë po, me konsumimin e ushqimeve të procesuara, me konsumimin e ushqimeve jo të shëndetshme, të skuqura,
aciditeti në trup rritet. Kur rritet aciditeti në trup, atëherë është shumë e lehtë se cila smundje të zhvillohet në organizëm. Në mënyrë që ta ngrisim nivelin e pH-it në atë idealen, në 7.4, është mirë që të përdorim perime gjethore, të cilat janë perime alkaline. Pra mundemi edhe tranguj, mundemi parsley, mundem selino. Ky ishte hapi i dytë pra, i cili edhe është përbërësi kryesor i smoothie të gjelbërt. Hapi i tretë, në qoftë se dëshironi që ta zaventsoni me smoothie të gjelbërt një vakt, atëherë ju preferoj që të përdorni protein. Ky protein është në bazë bimore gjithashtu, por në qoftë se dëshironi, atëherë mundeni të përdorni edhe proteina tjerë, mirë po vetëm shikoni të jetë kualitativ edhe të jetë paktën organik, ose bio, si që quajnë këtu në Kosovë. Ky ishte hapi i tretë. Hapi i katërt mundeni me zgjedh, edhe pse yndyra, sa herë që ndëgjojmë për yndyr, mendojnë që ato yndyra nuk është e shëndetshme për trupin. Kjo nuk është e vërtet. Yndyrat janë të shëndosha për trupin, është me rëndësi që t'i zgjedhim ato, pra mundet me qenë vaj i kokosit, apo arat të ndryshme mundemi me përdorë, si arat indiane, apo arat këtu të ne që janë më të pasura, tregu jonë më i pasur. Edhe gjithashtu avokado. Avokado është gjithashtu shumë i shëndetshëm. Unë për sot po zgjedhi arat, mbasi që janë ma lehtë për me u gjetë në tregun kosovar. Ky ishte hapi numër 4. Hapi numër 5 i zgjedhim pemt të cilat indeksin glicemik e kanë më të ulët. Ndërto është dardha, limoni, drellza, të gjitha frutat e malit e kanë indeksin glicemik jashtëzakonisht të ulët, edhe preferohet, sidomos në qoftë se jeni duke e përcjellë ndonjë dietë dhe dëshironi të humbni peshë, atëherë ju preferoj që t'i përdorni këto fruta. Shumë i du drellzat, çfarë ngjyre e bukur, edhe gjithashtu edhe ja hupin atë shijen për atyre që nuk ju pëlqen shija e spinaqit, ja hupin shijen, se e kanë shijen shumë të fortë, intenzive. Hapi final kish me qenë përforcuesit e vlerave ushqyese. Në këtë rast i përdorim përforcues të ndryshëm. Ju mundeni me zgjedh për shembull turmerik, është produkt vendor, edhe është mundeni me gjetë në të gjitha shitoret këtu në Kosovë. Mandej goji berry, kam dëgjuar që ka filluar edhe kultivimi këtu në Kosovë, është fruti i cili është jashtëzakonisht i pasur me vitamin C. Mundemi me përdor chia seeds, të cilat, po mendoj, farat chia, të cilat mund t'i gjeni në çdo supermarket, janë të pasura me omega 3, bile madje ma shumë se edhe salmon. Po ja shtoj pak. Mirë. Gjithashtu mundemi me ishtu e di çka mungojke, se isha ty kërku çka po mungon ma herët, është sheqeri natyral. Sheqeri natyral, çka ma mirë me përdor se hurmat janë shumë të pasura me vitamina dhe minerale, edhe është sheqer natyral, i cili do të jep shije shumë të mirë edhe të ëmbël smoothie ton të gjelbër. Gjithashtu nga pemet e ëmbla kisha dashur me përdor bananen, mirë po kur e fillojmë përzierjen, atëherë ka gjasa që lëngu të nxehet. Për atë arsye, ose mundemi me përdor akull, pra mundemi gjithashtu me përdor banane të ngrime. Unë zakonisht për atë teksturën me fitu ma krem, i përdori banane. Po m'duket që më nevojitet me shtu pak, pra ju mundeni me pa vetë, në që se doni me pas teksturën pak ma dendun, atër vendosni pak ma shumë pemë, ose në që se ju pëlqenjnë perimet ma shumë, atër e rrisni sasin e perimeve. Është mirë kur fillon me green smoothie me fillu me 30% perime, 70% pemë, edhe mandej gradualisht me shku me rrit sasin e perimeve. Sa më shumë perime, aq ma mirë. Edhe ja pra.
ky do të ishte, kanel, gjithashtu kanela i jap shijet jashtëzakonisht mirë. Fillojmë. Jo që dyshoj në kvalitetin e smoothit, po e kam shprehi vetë me provu para se me ju ofru tjerve. Veç edhe njëre me konfirmu kvalitetin, me testu. Du me t'inqizu në ty, a vë të pëlqen? Edhe një për blerinën. Ornani. Edhe një për albonën. Se se ka provu ma herët. Ju bëft mirë! Pas kësaj recete më ndryshit të smoothit me përbërës krejtësisht të shëndetshëm, është koha që të njoftohemi me temperaturat për sot dhe nesër. Sjellim për ju parashikimin e motit.
E të dashur shikues, u njoftuam me temperaturat, e tani në shkuar që të njoftuam edhe me lajmet kryesore, që për sot, për këtë të enjte, datë 15 qershor 2017, kanë përgjedhur të përditshmët tona. Tani më e dini janë 3 të përditshme që i përgjedhim çdo ditë, dhe filloj me lajmin kryesor nga koha ditore. Presidenti rrezikon shkeljen kushtetuese për mandatarin. Diskrecioni nuk nënkupton vendimarrjen e kreut të shtetit me arbitraritet. Thot lajmi të cilin mund të gjeni të plotë në faqen e tretë. Ndonë se kanë qenë të angazhuar mbi 2100 administrator dhe 600 komisionar, pjesa e pare provimit të maturës shtetërore e mbajtur të mërkurën nuk ka shkuar si duhet. Edhe këtë vit gjatë kohët sa është mbajtur testi, ai është shpërndar masivisht në rrjetet sociale. Provimit të maturës janë nështruar mbi 30.000 maturant në 201 qendra të testimit në të gjitha komunat e Kosovës. Maturantët tarse sa vite kanë gjetur një mënyrë të sigurimit të përgjigjeve të testit të maturës. Atyre u mjafton një telefon dhe qasje në internet. Shtetet e Kuintit të mbështesin këdo që formon qeverin. Është lajmi tjetër i cili vijon i plot në faqen e dytë. Në faqen 3, Parlamenti Evropian fton për krim të shpejtë të qeverisë së Kosovës. Politikanët e pasuruar nga buxheti i shtetit është lajmi që në kohën ditore mund të gjeni në faqen 5. E në faqen 7, skena të meri pas zjarrit në shumëkatëshën e Londrës, 6 të vdekur. Apeli e vërteton dënimin me burg ndaj Vahide Badivukut, merr formën e prerë vendimi kundër ish prokurorës dhe 2 të akuzuarve të tjerë. Është lajmi që vijon në faqen e 5 dhe në faqen 22 në kohën ditore mund të lexoni 3 muaj pas dëmtimit 20.000 euro për monumentin në Vushtri. Pasuria e politikanëve kosovarë 300 milion euro. Pasuria e kabinetit qeveritar si dhe 120 deputetëve të Parlamentit të Kosovës vlerësohet rreth 300 milion euro. Vetëm zëvendës kryeministri Ramiz Kelmendi ka deklaruar pasurinë në vlerë prej 106 milion eurosh. Është ky lajm të cilin mund ta gjeni të plot në faqen 4 në gazetën Zëri. Kosova të shfrytëzoj imazhin e saj unik, është lajmi tjetër që i plot vijon në faqen e 8. Në faqen 22 lajm nga bota, banorët e Londrës përjetojnë ferrin e flagëve. Eurodeputeti Award kërkon drejtësi për gratë viktima të dhunës gjatë luftës, është ky lajm i cili vijon i plot në gazetën Zëri në faqen 7. E ndërkaq, tek e përditshme epoka e re, s'ka dilema, Haradinaj e formon qeverin. Flet për epokën e re, Blerim Kuqi, sekretari i përgjithshëm i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Blerim Kuqi, ka thënë se asnjë parti deri më sot nuk ka mundur ta formojë e vetme qeverin pa bërë koalicione pas zgjedhore. E në një intervistë për epokën e re, Kuqi ka thënë se koalicioni PAN ka dalë fitues i zgjedhjeve të 11 qershorit dhe Ramush Haradinaj do ta formojë qeverin e re. Ramush Haradinaj dhe Kadri Veseli kanë takuar të mërkurën ambasadorët e akredituar në Prishtinë, temë diskutimi kishin krijimin e institucioneve. Ambasadorët e huaj shprehin interesim për formimin e shpejtë të qeverisë. Politikanët kanë pasuri marramense, është lajmi tjetër të cilin e gjeni në epokën e re, dhe si zakonisht kemi edhe lajmi kryesore nga ekonomia, shqiptarët populli më punëtor në Evropë, dhe shoqata e shpestarëve para falimentimit për shkak të importit të vezëve. Të dyja këto lajme nga ekonomia e gjeni të plota në faqen 9 në epokën e re. E këto ishin vetëm disa nga titujt kryesor që mund t'i gjeni sot në këto 3 të përditshme, e për më tepër ju mund të informoheni shpejt dhe online duke kërkuar gazeta tribuna.com. E tani të dashur shikues, ne ju rikujtojmë gjithashtu që gjitha recetat dhe emisionet e plota të mëngjesit në Tribun mund t'i gjeni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube me po të njëjtin emër, pra duke kërkuar mëngjesi në Tribun. Ne këtu shkëputemi për pak minuta për një blok marketingu për t'u rikthyer shumë shpejt me mysafirin ton të parë për sot. Mos e ndroni kanalin, vazhdoni të shoqëroheni me mëngjesi në Tribun. Temë mjaft e rëndësishme të dashur shikues ka qenë dje edhe testi i maturës, pjesa e parë të cilit është mbajtur dje, e për të diskutuar më tepër për gjithë mbarvajtjen e këtij procesi dhe projekte të ngjashme që shkojnë në kuadër të Ministrisë së Arsimit, të ftuar në studio kemi zotrin Mustaf Kadria, udhëheqës i divizionit të përvlerësimin e standardeve në kuadër të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Mirëmëngjesi zotrin Mustaf, mirë se erdhët në studion tonë.
Si ka shkuar i gjithë procesi djeshëm, e përmendëm që është mbajtur testi i maturës, një nga dëgjaret më të rëndësishme kur flasim për studentë. Sipas planifikimit, Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, ditën e djeshme realizoi pjesën e parë të maturës shtetërore, në të cilën kanë marrë pjesë rreth 30.000 nxënës të paraqitur, të cilët më pastaj verifikohen pas leximit të dhënave saktësisht ju kanë nështruar provimin maturës shtetërore, të shpërndara në 201 qendër testimit, me mbi 600 kryetarë të komisionit ose të quajmë komisioner dhe mbi 2.000 administrues. Një numër kaq i madh i njerëzve me 30.000 nxënës, dita e djeshme ka qenë një ditë mjaft e ngarkuar me sfida të nxënësve, me një test për një formati 100 pyetje ju kanë nështruar nxënësit. Kryesisht pjesa parë ka të bëjë me landët e përgjithshme në gjuhë amtare, gjuhë angleze dhe matematikë. Dominon gjuha amtare me 50 pyetje, gjuhë angleze 30 dhe matematika 20 pyetje, në mënyrë që me 24-ën ditën shtunën e ardhshme do të i nështrohen për të njëjtat në të njëjta vende të gjithë këto maturantë në lëndët varësisht prej drejtimeve përkatëse, do të shkencave natyrore, kryesisht dominojnë shkencat natyrore, drejtime apo arsimi profesional. Po sa i përket testit, sa vite ka tani më që aplikohet për nxënësit e shkollave të mesme? Faktikisht, si vjetë kemi 10 vjetorin e maturës shtetërore, për çdo vit shifet një përmirësim, ka filluar vjedisimi tjetër edhe të prindrit, edhe të nxënësit, edhe të drejtoritë komunale, edhe të njerëzit të ministrisë, domthonë një ndërgjegjësim, ka filluar një ndërgjegjësim, ka të bëhet edhe shumë më shumë, por si një proces i tillë, unë konsideroj se vërtet për arrin qëllimet e veta. Po, ka pasur ndonjë ndryshim këtë vit në krahasim me ato të kaluarat, ose po flasim për 10 vite, nga vite në vit, a keni sjellur ndonjë risi? Realisht gjithmonë kërkojmë më të mirën, që nga fillimi, sigurisht se fillimet ishin të vështira, pa ndonjë përvojë e tjera. Tash konsiderojmë se kemi një test të standardizuar, bazë edhe rezultateve që dalin edhe në bazë pyetjeve të cilët hartohen, japin një standardizim. Një standardizim që jep me kuptua nivelin ku e kemi edhe varësisht për drejtime përkatëse se çfarë po arrin gjatë provimit maturës shtetërore. Matura shtetërore si për qëllim ka arritshmërinë, ka qëllimin e parë dhe qëllimin e dytë e kanë certifikimin, i cili certifikim ju vlen për vazhdimin e shkollimit më të tjeshëm. Me pastaj, me qenë se para 2 vite bënëm ndryshimet edhe në ligjin e maturës, si një qëllim kryesor ishte ndryshimi i ligjit, sepse në njësitë akademike më parë nuk ju nështroheshin provimit pranues, tani pothuajse të gjitha njësitë akademike në universitet i nështrohen provimit pranues. Ne mandej dhamë mundësinë që të ulim kriterin prej 50 deri në 40% kalueshmërisë, në mënyrë që të ofrojmë më shumë njësive akademike, mandej njësitë akademike me përzgjedhjet e veta, varësisht për drejtimet përkatëse i pranojnë në universitet. Kemi bërë edhe disa ndryshime të tjera të cilat ligji i ka përcaktuar mjaft mirë tani, se çdo nxënës i cili me sukses përfundon klasën përfundimtare me sukses pozitiv, i jepet e drejta ta ketë një diplomë e cila mund të shërbejë për punësim, për një përfundim të një cikli shkollor. Po, sa i përket procesit të djeshëm, a ka pas rast të raportimit të ndonjë paregullësie? Kemi ndihet që në proceset të mëdha patëm zgjedhjet para pak ditësh, testin një natyre tjetër kuptohet mirë, po procese që po zhvillohet në bar vendin edhe raste ndoshta janë të mundshme. Vetë koncepti matura shtetërore jep e kuptohet se është e gjithë shtetit, nuk është vetëm e divizionit apo departamentit të ministrisë, po është e tërë shtetit. Realisht, pothuajse edhe tërë shteti janë angazhuar, falenderoj edhe policinë e Kosovës që vërtet kanë treguar një gatishmëri dhe kanë siguruar një rend të mirë në qendrat e testimit dhe palët të tjera drejtoritë komunale që kanë ofruar kushte të mira për ku janë organizuar qendrat e testimit.
Deri sa thash aq numri i madh i njerëzve, 30.000 nxënëse dhe numri i madh i administruesve, jep me kuptuar se ka tendenca. Kjo është një çështje mjaft sfiduese për vetë divizionin. Mandej teknologjia është zhvilluar mjaft shumë, por ne me ta quaj një propagandë që kemi bërë mjaft madhe që nxënësit nuk duhet të kenë telefona me veti në ditën e administrimit ose provimit maturës shtetërore. Me pastaj çdo administrues pothuajse i kanë para vete, jo kanë marrë telefona nxënësave. Megjithatë, nxënësa të tillë nxënësi ka pas 2-3 telefona, ndërkohë janë gjetë, por sigurisht ka pas edhe tendenca për kopjem. Kur është numër i madh, ka tendenca, sa kam informacione nga dita e djeshme, se akoma nuk i kemi marrë raportet e shkruara, ka pas tendenca një numër janë zonë të atyre të cilët kanë tentu me kopju, dhe vetë kopjimi është një çështje për penalizim. Çfarë masa ndërmiren? Në hapi i parë, penalizimi i parë që vlen për nxënësin, më së pari domthonjë i anullohet ky test. Sigurisht edhe vitin e ardhshëm nuk do t'i lejohet hyrja në test e maturës, sepse në bazë kopjimi është lloj vjedhje. Për vjedhje do të penalizohet. Pata takime me disa shtetet bashkuara të Amerikës thanë, sikur me tentu me vjedh në test, me kopju në test, është sikur me tentu me vjedh një bankë. Përndryshe ne akoma nuk kemi ardhur këtë nivel që penalizohet jo vetëm nxënësi, por edhe prindi, por dal nga dal jemi të mundu që vërtet mos të kemi raste sa më pak, ose mos të kemi fare raste të keqpërdorimit. Unë konsideroj që nga prej fillimit deri tash kemi një stabilizim. Kemi një stabilizim, e kanë kuptuar në realitet të nxënësat se testi bëhet për nxënësa, testi duhet ta kalojnë nxënësat. Shumica nxënësat duhet ta kalojnë, edhe nuk kanë nevojë tendencat për kopjim, sepse kopjimi, vjedhja jep me kuptuar se nuk është rezultati vetvetes, por një rezultat që do në marrë prej dika tjetër që është i kohët mund të tregoj se vërtet diçka ka, por e kemi thash edhe një sit tjetër, cila i sit vetë pranimin në universitet. Dhe këto do të rezultatet, krejt këto kritere merren parasysh derisa të hyjnë në universitet. Rezultatet e vlerësimit brendshëm, domethënë notat të cilat nxënësat i kanë marrë gjatë shkollimit mesëm të lartë, një prej kritereve, me pastaj janë pikat e maturës shtetërore, që të thonë të drejtën me një maturë shtetërore mjaft mirë diferencon i miri prej më të mirit, dhe vetë rezultatet e maturës përgjithësi na japin me kuptu se e kanë një vlerësim të besueshëm. Me pastaj edhe provimi pranues në njësitë akademike të universiteteve, edhe atje është një sitë e fundit derisa të jepet mundësia me hyrë në universitet. Apo sa ka rezultuar me qenë suksesshëm ky test ndër vite? Se thash se secili vlerësim që bëhet e ka qëllimin. Ne kemi për qëllim domethënë për hyrje në universitet. Rezultimi e ka kryer detyrën e vet, ose ka kryer detyrën e vet ky vlerësim. Tash nëse marrë me se secili test i ka është i ndryshëm nga çdo test tjetër. Nëse marrë me prej 2007 deri në 2017, mos themi ndoshta këtë 10 pyetje janë përsërit, se domethënë kur kalojnë 5 vite mund të merret ndonjë pyetje që përsëritet. Dhe në bazë saj thash është një standardizim i pyetjeve, se në kuadër të standardizimit pyetjeve ne në bazë të asaj i kemi pyetje të 4 niveleve. Nuk mjafton të kemi pyetje vetëm për nivelin e njohjes fakte, procedura e tjera, po kemi edhe të kuptimit të materialit, mandej zbatimit e diçkafit që nxënësit e kanë lexuar, edhe në një nivel më i lartë është nxjerrja e vlerësimit ose gjykimin mbi atë që nxënësit kanë lexuar. Testi jonë është një formati me pyetje të mbyllura, që mjaft vështirë hartohet si test, por e ka një lehtësi se e kontrollohet lehtë, domethënë se leximi i tyre ose kontrollimi i tyre bëhet në mënyrë elektronike dhe ne shumë shpejt do të mundohemi të nxjerrim rezultatet. Meqense pjesën e dytë maturës shtetërore e kemi me 24-ën e këtij muaji, atëherë po planifikojmë, nëse vërtet besoj që na ecin gjërat mirë, me 30-in qershor do të publikojmë rezultatet, me pastaj shpallet konkursi në universitet dhe dikon deri ka 10-15 kurrikut përfundon procesi i tërë që për 2017-2018 këto maturantë
të orientohen se ka do të ecin. Të gjitha këto elemente japin me kuptua se si shoqëri, Ministria e Arsimit po mundohet të nxjerrë në fakt të vërtetat të cilat ndodhin në shkollat tona. A ka të bëjë që a duhet të bëjmë shumë a shumë, sigurisht që duhet të bëjmë shumë a shumë, të vlerësojmë shumë a shumë, mësimdhënësit të punojnë shumë a shumë edhe të gjithë palët të cilat pikërisht kanë hise në këtë proces, në mënyrë që të kemi rezultatet sa më të mira. Se nalme edhe bëjmë një krahasim në mes nxënësave maturanta të gjimnazëve dhe arsimit profesional, është një dallim shumë i madh se vetë filozofia e gjimnazit, nxënësat e gjimnazit për mundësi ma letë studimeve dhe ato dikun që nga pjesa e parë mbi 80% e arrin këtë rezultat kaluese. Ndërsa arsimi profesional si filozofi ka për punësim, sigurisht se rezultatet nuk janë të kënaqshme, por edhe për tyre kemi nxënësat për ndonjë farë rasti ose fakti që s'ka mund të regjistruar në gjimnaz, kemi nxënësat shumë të mira të arsimit profesional që shpesh herë krahasohen edhe me nxënësat e gjimnazit. Po pikërisht kur jemi te arsimi profesional është diçka që po diskutohet mjaft shumë viteve të fundit, edhe ndoshta ju ka dhënë një fokus më i madh. Sipas mendimin tuaj, sa duhet t'u jepet rëndësi shkollave profesionale apo jepet mjaftueshëm deri tash? Në fakt, në përgjithësi arsimit profesional, se shkollat vetë se kanë filluar të krijohen tani. Me qenë se shoqëria kosovare është si e dim të gjithë. Arsimi profesional ka peshën shumë të madhe dhe unë mendoj se ndikimi i zhvillimit të ekonomisë bëhet përmes arsimit profesional, sepse gjimnazistat me studime ato më shumë nxjerrim rasta akademike sa të prodhimeve, të produktit. Unë konsideroj se edhe shoqëria dhe Ministria e Arsimit është të i dhonë një fokus të veçantë arsimit profesional, nga se kemi edhe numër më të madh nxënësave dhe është interesi i shoqërisë. Dikon rreth 60% të nxënësave janë të arsimit profesional, edhe si e tillë Ministria mjaft shumë është të punua edhe me organizatat ose këta të cilët veç kanë mundësi të pranojnë plan programet të arsimit profesional janë të asaj natyre, janë ka hartonë të rejat që sa ma shumë të përshtatën kohës. Tash duhet sa ma shumë ka jo pjesa digitale, që ose dikur nga ka qenë një mekanik e rëndë, tash kemi një mekanik digitale, prandaj edhe programet gjithëherë duhet lëvizin. Pastaj të arsimi profesional është interes të bënd sa ma shumë ndryshime të natyrave profesionit, sepse në qose marrim një drejtim shumë gjatë, dalin produkte, prodhimi nxënësave, shumë i asaj natyra atëre nuk kanë mundësi të shpërndahen. Prandaj arsimi profesional edhe është kompleks, edhe është shumë i kushtueshëm, por ne edhe me përkrajën e shumë partnerve, veçanërisht Gizi, Gjerman, kemi rezultate të lakmueshme, të thonë drejtën, edhe nxënësit tonë, kudo që po shkojnë edhe jashtë, se janë mjaft të treguar se ekspertat mirë me punën, me pak kohë, se zakonisht në shkolla merren një unit e përgjithshme, nuk merren shumë specifike, por kur merren një unit sa më shumëta, mandej shumë më lehtë mund të specifikohen për ndonjë produkt ku ato mund të inkuadrohen. Apo pikërisht kur jemi tek kjo temë, sa po bën Ministria e Arsimit, po flasim në aspektin avaxhat, mënyrë që të jetë ndoshta iniciatore e atij zinxhirit që e përmendin të gjithë institucione arsimore, ministri dhe biznese. Po diskutohet mjaft shumë edhe mungesa e shkatësive në tregun e punës kur flasim për aftësitë profesionale në këtë rast, edhe sa po bëhet që ky zinxhir të funksionojë në mënyrë më të mirë të mundshme. Është të punu mjaft shumë në këtë aspekt, o mendoj se ka çka të punohet edhe më tepër. Thash edhe donatorët veçanërisht Gizi, bizneset po kontribuojnë mjaft shumë, edhe të plan programet bizneset janë shumë aktual, domethënë për interesat e veta për punësim të njerëzve dhe shkatësitë të thotë ato duhet fitojnë të jenë shumë afër bizneseve të tyre. Unë mendoj me një politikë të tillë besoj se shumë shpejt, edhe me zhvillimin e ekonomisë sigurisht,
nxënësat arsimit profesional do të jenë njerëzit të thotë sigurisht do ta ngrisin edhe ekonominë e shoqërisë kosovare. Po, vitet e kaluara ka qenë edhe praktikë që të ketë edhe bashkëpunime ndërkombëtare, gjithë kjo për qëllim të shkëmbimit të praktikave më të mira mes njëra tjetrës në kuadër qoftë ministrive të linjës apo edhe institucione të tjera arsimore nga Evropa me renome. Çfarë bashkëpunime keni aktualisht me institucione të tilla? Edhe në çfarë aspekte? Për arsimin profesional është një departament i veçantë, por megjithatë informacionet që kam se vërtet mjaft shumë ka bërë për këtë çështje. Nga se edhe vendet e Evropës faktikisht të tendencat tona janë për hyrje, kanë interes për rinin tonë sepse Kosova ka një rini të mirë, një rini e cila pritet të kenë nesa të jenë qytetarë të suksesshëm kudo që gjenden ata. Prandaj si Evropa si e tillë, shtetet e Bashkisë Evropiane kanë interes edhe ndikimet e tyre janë mjaft që vërtet të zhvillojnë dhe të shkatësit të arsimit profesional që këta nxënës nesër në vendet ku jenë të suksesshëm. Po kur flasim për divizionin për vlerësimin e standardeve, në termat përgjithshëm po e dim, po çka konkretisht është funksioni i këtij divisioni? Divizioni për vlerësimet e standarde e ka edhe pjesën e monitorimit, ka për qëllim vlerësimet e jashtme. Vlerësimet e jashtme kemi vlerësimin për nivelin e parë, klasa 5, që për qëllim ka se cili vlerësimi ka qëllimet e veta. Qëllimi vlerësimit të klasës 5 ose nivelit të parë të arsimit parlamentar ka hulumtues. Ne bëjmë me pilot test, dikon rreth 6.000 nxënësa deri në 8.000 nxënësa prej 30-32.000 nxënësave. E vlerësojna në gjuhë dhe kryesisht në matematikë edhe shohim se si lëviz prej generacioni në generacion. Unë mendoj te këtë nivel kemi rezultate shumë më dukshme se sa këto nivelet më të larta, si duket se edhe ndoshta më vonë do t'i kemi edhe te këto nivele. Edhe mësuesët janë mjaft përkushtuar të punojnë. Kemi një lëvizje, se ata e bëjnë çdo 3 vjet, nuk e bëjnë çdo vjet, çdo 3 vjet, nëse për shembull për marrë matematika, në fillim kemi qenë vetëm 28% arritshmëria. Tash kemi mbi 36% çati sillet. Në gjuhë shqipe jemi shumë më mirë. Në kuptim të çati niveli shkollimit, këtu jep me kuptues se në standard ose një test nuk është me pyetje të mbyllura, apo ka pyetje të hapura që mos shkatësi mjaft shumë, që konsideroj se prismi që në tarme shkurtër shumë të lartë të përmirësojmë cilësinë edhe në nivele tjera. Nga se tani veç që mund të lidhem me PISA që nuk kemi pasur rezultate të mira, konsideroj një prej faktorëve pse s'kemi pasur rezultate të mira ishte edhe përvoja e parë, se shumë shtete në herën e parë nuk kanë treguar rezultate, kanë ndikuar shumë faktorë. Në thëmë të drejtën për rezultatet e PISA-s ndikojnë nuk është vetëm arsimi, vetëm Ministria e Arsimit, por edhe shumë faktorë tjerë. Në thëmë për shembull, hapi parë sa investon. Aq i kemi shqyrtuar të gjitha vendet që kanë investime të pakta në arsim, pothuajse që aty janë edhe me rezultate, hapi parë. Hapi dytë, do të rezultatet e fëmijëve të cilët janë në qerdhe, kanë rezultate shumë më të mira se sa të fëmijë të cilët nuk janë në qerdhe. Që në Kosovë nuk kemi mjaft shumë, ose në klasën parafillore. Që në Kosovë na mungojnë këto, edhe si ministri kemi politikat, jemi duke i hartu politikat që të kemi sa më shumë fëmijë parashkollor që shkojnë. Pastaj thuhet aty është një pyetje se fëmijët të cilët kanë vend pune, një tavolinë pune, kanë rezultate më të mira se ato fëmijët të cilët nuk kanë tavolinë pune, ose kanë nxemje, apo nuk kanë nxemje. Fëmijët të cilët kanë televizor, kanë rezultate më të mira ata të cilët kanë deklaruar se s'kan televizor. Janë shumë faktorë, domethënë fëmijët të cilët kanë prind të shkolluar kanë rezultate më të mirë se ata të cilët nuk i kanë shkolluar. Me pastaj është një pyetje atje thotë se nëse ai nxënës në bibliotekën e vet i ka 30 libra, ai që i ka 60 ka rezultate më të mira se ai që i ka 30.
Gjithë këto faktorë i ndikojnë mjaft shumë në kulturën e përgjithshme. Prandaj PISA si e tillë në Kosovë nuk jemi edhe shumë larg me krahasu për shembull me Maqedoninë, veç 12 pikë kemi krahasime. Nuk jemi shumë larg vendeve të rajonit, por konsideroj që tash në 2018, edhe pse 2018 na paraqet një sfidë se kemi qenë vetëm 10 shtete me laps letër, tash ta kemi në formë elektronike, që është edhe kjo një sfidë për Kosovën, por megjithatë tendencat tona duhet ta dimë ku e kemi pozicionin. Edhe gjithherë se për çfarë edhe bëhen vlerësime. Vlerësimet bëhen për me krahasu nivelin e arritjes. Mandej PISA është interesante se vlerëson me të njëjtin instrument gjeneracionet. Se qëllimi i saj është kryesisht hulumtues edhe është shumë vlerësim i besueshëm. Unë kam thonë edhe në një televizion tjetër, kam thonë dikon PISA 21 neve do të më na tregu rezultatet. Tani jemi edhe me kurikulën e re, që kurikula e re kryesisht i ka për bazë shkallësitë të cilat PISA po i kërkon, edhe kjo do më derisa të zhvillohet, ne presmi që atëre kur përfshihen në kurikulën e re të cilën e ka për bazë kompetencën, atëre presmi edhe rezultate më të mira, sigurisht edhe të PISA dhe të vlerësime tjera. Apo ndoshta edhe si e përmbyllet bisedës tonë, cilat janë projekte tjera që aktualisht Ministria po i zhvillon qoftë në raport me mësimdhënësit, qoftë në raport edhe vetë me studentët apo nxënësit e niveleve të ndryshme? Po kështu, departamentet të cilën tani jam duke udhëhequr, tri komponenta janë, vlerësimi që veç folëm më shumë pak, kemi edhe trajnime në mësimdhënëse ose zhvillim profesional të mësimdhënëse dhe kurikula. Kurikula është hapi i parë, dokumenti i parë. Tani veç i kemi përfunduar kornizën e kurikulës, i kemi përfunduar kurikulat bërtham, mandej kemi kaluar në programet landore për klasën e parë, klasën e 6 dhe klasën e 10, që në 2017-2018 të gjitha shkollat e Kosovës me këto programe do të fillojnë, dikoni kemi rreth 9.000 mësimdhënës. Tani jemi duke punuar ose deri në fund të qershorit kemi programet e klasës 2, klasës 7 dhe klasës 11, kështu pas hapi jemi duke i zhvilluar këto, të cilat dokumente ne duhet t'i realizojmë, t'i zbatojmë në praktikë, thashë se kryesisht kanë përbazë shkallësitë bazuar në kompetenca, por për me zhvillua këto edhe me zbatu në mënyrën më të mirë të mundshme, kemi bo mjaft, jemi duke punuar dhe kemi punuar për trajnimin e mësimdhënësve, zhvillimin profesional të mësimdhënësve. Të gjitha ata mësimdhënës të cilët kanë me punuar me këto klasa të cilat i përmena në shtator, të gjithë një numër veç i kemi trajnuar dhe jemi në trajnime sipër. Ato dikon nga 40 orë trajnime kanë marrë, kanë nevojë sigurisht edhe për trajnime të tjera, plotësuese, veçanërisht ka nevojë për praktikisht zbërtimin e rezultateve të nxënit për temat, se temat veç ne si ministri përmes ekspertëve i kemi caktuar temat, edhe rezultatet të nxënit i kemi përcaktuar, por mësimdhënësve ju mbetet fleksibiliteti që të zbërthejnë rezultatet të nxënit për njësi mësimore ose për orë mësimore. Po ashtu ka nevojë edhe për trajnime dhe për vlerësim, ne nëse arrijmë ta ndrojmë mendësinë e mësimdhënësve që mos t'jenë vetëm produkt i informacioneve herëherë të shablonizuara, herëherë të tepruara. Unë e thamë se një sistemi i shkollimit i lindjes duhet të shkojmë nga një mendësi atyre duhet të ndrojnë që mësimdhënësit të jep informacione në mënyrë që të jep mundësi sa më shumë që nxënësit të gjenerojnë informacione. Kjo është ajo që kërkon edhe dokumenti i kurikulës. Nëse arrijmë se një nxënës jo ta thotë çka ka thonë mësimdhënësi fjalë për fjalë, e t'ja qesim një vlerë maksimale, se ajo është një fakt që diçka ka punu për mësh, ose për nxënësi, ne do të kërkojmë nga nxënësi të lexoj atë që ta lexoj, të jetë në gjendje ta kuptoj dhe ta interpretoj, ose në moment edhe ta zbatoj. Në këtë filozofi duhet ta ndërtojmë edhe mësimdhënien, se sigurisht se ka shumë sfida sepse kemi mësimdhënës të moshës, një moshë mesatare ose më shumë të vështirë se ndryshimet janë shumë më shumë të vështira se sa vetë mësimdhënësit e ri, por jemi ka punuar mjaft shumë si ministri edhe në këtë aspekt. Edhe për fund krejtësisht, në më 24 pritet të mbahet pjesa e dytë e testit maturës, po kur priten rezultatet finale? Edhe njerë, me 24 domethënë është e shtunja, jo kjo shtunja, po e shtunja tjetër,
mendoj kanë kohë tash në sensi se sa do pak edhe njerë të bëjnë një përsëritje asajna që e din tash edhe landë të cilët kanë me i nështru. Me pastaj ne si divizion do të përfillu shumë aktiv që dikon me 30 tash edhe njerë që vërtet të publikojnë rezultatet në sensi të marrin certifikatat. Ja do urojmë që të kemi rezultate sa më të mira dhe që shumica e nxënësve veç sa ta kalojnë me sukses. Po besoj përshëndetit gjithë maturant, le ta marrin shtruar këtë problem, mos shkojnë shumë të sfiduar, e kanë pasur që nuk është pjesa parë shumë e vështirë, se testi bëhet për ata që kanë punuar në shkollë, dhe pjesa dytë është ndoshta edhe më e lehtë, duhet të jetë për to se janë lënë më afër të drejtimeve përkatëse dhe besoj që rezultatet ata të thotë sadopak janë angazhuar nuk do të mungojnë. Zoti Mustafa, faleminderit shumë që ishit me ne, që ndatë kohën për programin ton, edhe që shpaldosët gjitha këto informata dhe projekte. Faleminderit. Të dashur shikues, ishim me mysafirin ton të parë për sot, zotri Mustafa Kadria, udhëheqës i divizionit për vlerësimin e standardeve në kuadër të Ministrisë së Arsimit. E ne tani kalojmë tek një temë tjetër. Historia dhe e vërteta në rapsodi është libri që u promovua dje në Prishtinë. Autori Ilir Dugolli këtë vepër ua ka kushtuar rapsodëve Selman Balaj dhe Adil Dugolli. Mësojmë më tepër informacione përmes materialit të përgatitur. Sot u promovua libri monografik Historia dhe e vërteta në rapsodi i autorit Ilir Dugolli, kushtuar rapsodëve Selman Balaj dhe Adil Dugollit. Adem Gashi, redaktori i librit, tha se kjo monografi për dy rapsodët e njohur vjen me plot metodologji e strukturë dhe se ky libër kompleton figurat e dy rapsodëve. Këtu gjeni faksimile dokumentesh, fotografi, shënime, të dhëna, pajisura dhe me treguese emrash, shpjegime fjalësh të rrolla e arkaike, shpjegime akronimesh, burime dhëna të shumëanshme informatash që kompletojnë pa kundërshtueshëm figurat e Selman Balajt dhe të Adil Dugollit. Duke e lexuar nga dorë e parë këtë dorëshkrim, ngajiherë kujtohesha, sikur gjërat me vlerë mund t'i bëjmë, por nuk i bëjmë. Ndërsa recenzenti Mehmet Rukiqi tha se këtë monografi e bën të shquar lënda që përmban dhe se kjo është një vepër e rëndësishme për folklorin dhe etnologjinë shqiptare. Ilir Dugolli, Ilir Adil Dugolli, sot para lexuesve po del me një vepër të rëndësishme për folklorin dhe etnologjinë shqiptare. Vepra mban titullin Historia dhe e vërteta në rapsodi. Ideja për hartimin e saj është me peshë të veçantë, artistike dhe historike. Projekti, shtjellimi e metodologjia e materializimit e kësaj ideje janë në nivel të duhur letrar dhe shkencor. Vëllau i autorit, Bujar Dugolli, me këtë rast tha se nga sot folklorit burimor shqiptar i ushtua edhe një vepër meritore. Sot kemi një vepër, si që tha edhe nga recenzentët, meritore që radhitet në këtë opusin e folklorit burimor shqiptar dhe është një vlerë që për studiusit e rritë folklorit t'i kujtojnë edhe këta dy rapsod të cilët kanë lënë gjurmë në historinë e Kosovës, jo vetëm me këngën shqipe, po edhe me arsimin. E autori Ilir Dugolli tha se libri i cili u botua sot është përpjekje e tij për pasqyrimin e jetës dhe veprës së dy kolosëve. Ky libër i karakterit monografik është një përpjekje e imja që sa do e vogël, por del të jetë modeste për jetën dhe veprën e dy kolosëve të folklorit, të cilët bëjnë pjesë në domenin e rapsodisë shqiptare në përgjithësi e sidomos të kësaj kosovare në veçanti. Më duhet të them se Selman Aradini Balaj dhe Adil Dugolli jo rastësisht deri me tani kanë mbetur në pluhurin e harresës sa i përket karrierës së tyre artistike. Kishin një kryenësi të pashoqe kur ishte në pyetje rujtja e autenticitetit të këngëve. Ndryshe, në promovimin e librit dhe në përvjetorin e vdekjes së rapsodit Adil Dugolli, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka dekoruar me medaljen presidenciale e meritave, që është medalja më e lartë presidenciale në fushën e kulturës.
Të tillë po e shtonë dhe po e pasurojnë edhe pjesën e letërsisë tonë, për më tepër pa të trasin të shihni diskutimin edhe me mysafirin tonë që folën për testin shtetëror të maturës, një ngjarje kjo mjaft e rëndësishme për vendin tonë që ndodhi dje. Fatmirësisht sipas edhe zyrtarëve të ministrisë, ky proces shkoi mjaft mirë dhe po shpresojmë që edhe pjesa e dytë do të ketë të njëjtën rrjedhë dhe që rezultatet për gjithë të nxënësit të jenë sa më pozitive, që ata të kenë edhe më të lehtë ndoshta të përgjigjen edhe të ardhmen e tyre përmes drejtimeve në studimet universitare. Ndërkaq tani është koha që sërish të ju sjellim informata mbi temperaturat që do të karakterizojnë ditën e sotme dhe të nesërmen, në mënyrë që ju të kuptoni se si të visheni për ditën e sotme. Sjellim parashikimin e motit. E tani të dashur shikues, si çdo të enjte, por ju sjellim rubrikën Stil. Sot do të njoftohemi me trendet e fundit të veshjeve në vendin ton, e si gjithmonë është kolega jon Vjosa Selmani që na sjell më tepër detaje. E ndjekim bashkë storyn dhe kthehemi në studio me pjesën e mbetur të mëngjesit në Tribune. On Grafton Street, right outside of the bar, she shared a cigarette with me while her brother played the guitar. She asked me, what does it mean? The Gaelic ink on your arm, said it was one of my friend's songs. Do you want to drink on? She took Jamie as a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. Chatted some more, one more drink at the bar, then put Van on the jukebox, got up to dance. You know, she played her fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hand, said, baby, I just wanna dance. Përshëndetje, sot për rubrikën Stil jemi në dyqanin Cool, ku do të flasim për trendet e fundit të modës të verës 2017.
modelet cilat janë në trend më shumë, janë modelet me karnera, si ky këtu, për shembull, është një model I ri, është model I bukur. Prej dizajneve tjera që janë në trend këtë verë, janë edhe modelet me vija vertikale, më të gjana dhe më të ngushta, si këto për shembull, të kombinuara edhe me lule, ose pa lule vetëm me vija. Përpos modeleve me karnera që janë këtë verë dhe modeleve me vija vertikale, gjana dhe të ngushta, kombinim me lulet, natyrisht si çdo verë, edhe modelet me lulet të ndryshme, më të vogla, pak më të mëdha, edhe këtë verë janë në trend. Siç janë këto modele këtu, për shembull, të fustanit, të qata për femra, të ngjyra ndryshme, të zezë, qelbër, të kuqe, të verdh, të kombinuara me lule të ndryshme. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands, and baby, I just wanna dance. I just wanna dance. I just wanna dance. I just wanna dance. I just wanna dance with my pretty little Galway girl. My Galway girl. My Galway girl. My Galway girl. Galway girl. Po sheni, ne në kullë kemi edhe modelet, dizajnet më të fundit të mbathjeve, ku pothuaj se janë të gjitha të rrafshta, pasi këtë verë mbathjet janë në trend patake, domethënë të rrafshta, duke filluar nga ato më sportive deri te ato elegante, domethënë nga më të lloj-llojshme. Nga modelet sportive I kemi modelet e Calvin Kleinit të fundit, Michael Korsit, Stan Smithit, Sharp Girl dhe disa brende të tjera të njohura botërore. I just wanna dance with my pretty little Galway girl. You're my pretty little Galway girl. Galway girl. You're my pretty little Galway girl. You know she beat me at darts and then she beat me at pool and then she kissed me like there was nobody else in the room. As last orders were called was when she stood on the stool after dancing to Kaylee singing to trad tunes. Sa çantat, dizajnet që janë më në trend të fundit këtë verë janë ato me krah, dhe me dizajnet domethënë përpara të ndryshme, siç po I shihni këtu, ka gjitha me krah, kjo është lëkur pa asgjë, pa asnjë aksesor, ndërsa këto janë me aksesor. I just wanna dance. I just wanna dance with my pretty little Galway girl. You're my pretty little Galway girl. Kaq shumë për sot për rubrikën Stil. Për të gjithë ata që janë të interesuar të na vizitojnë, gjeni në rrugën Garibaldi, pranë Bankës Qendrore të Kosovës dhe në rrugën Bill Clinton afër Santesë. Po ashtu edhe në rrugën Agim Ramadani përballë Bankës Raiffeisen. We fill up her lungs with the cold air of the night. I walked her home, then she took me inside. Finished some Doritos and another bottle of wine. I swear I'm gonna put you in a song that I write about a Galway girl and a perfect night. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands, and baby, I just wanna dance. I just wanna dance. I just wanna dance. I just wanna dance. I just wanna dance with my pretty little Galway girl. My Galway girl. My Galway girl. E
E tani të dashur shikues, shkojmë sërish me një blok reklamash. Falenderojmë sponsorin ton Meridian Express. Tani me për një kohë të gjatë pjesë e mëngjesit në Tribune, ju ftojmë të vazhdoni të qëndroni me kanalin ton. Rikthehemi shumë shpejt me mysafirën ton të dytë për sot. Të dashur shikues, rikthyer në studio, kohë është për intervistën me mysafirën tonë të dytë. Do të flasim për një festival që tani më pritet të mbahet në vendin tonë, festival cilin e njohim të gjithë, kemi dëgjuar për vite të tëra me të. Për të diskutuar më në detaje, kemi të ftuar drejtoreshën e Pri Film Fest, Vjosa Berishën. Vjosa, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhën në programin tonë. Mirëmëngjes, mirë se ju gjë. E dim gjithë, jemi familiarizuar me Pri Film Fest tani më për vite me radhë, po për cilin edicion po flasim për këtë vit? Këtë vit do t'jetë edicioni 9 i festivalit, mbahet që 9 vite, do me thënë është themelu direkt në vitin e pavarësisë Kosovës, kështu që shkojmë paralel me ditëlindjet e shtetit. Do të mbahet në Korrik, në datat prej 13 deri me 20, edhe tani ka mbet vetëm një muaj, kështu që kemi shumë aktivitete që jemi duke i përfundu, shumë mysafirë, kështu me radhë. Apo, të kthehemi pak mbrapa në kohë. Si ka nisur fillimisht kjo ide, kush e ka iniciuar edhe cile ka qenë ndoshta zanafilla ose qëllimi kryesor atëherë? Po, unë për vete jam e ndërlidhun me industrinë e filmit në një farë mënyrë, në atë kohë kam qenë shumë e angazhume në punimin e videove, sigurisht dokumentarëve të ndryshëm si pjesë e kompanisë dhe si mbas, do me thonë asaj, pjesës profesionale timen, jam profesioniste e PR-it, ndërkohë që Fatosi, që është drejtori artistik, Fatos Berisha, ai është regjisor, neve na ka rastis që të shkojmë festivalet të ndryshme, ndoshta ajo ideja që na ka inspiru mas shumë t'i ka qenë festivali Sarajevës, ku kemi shku disa herë me vite, në vite para se me fillu festivalin ton, këtu në Prishtinë, kështu që ajo ka qenë, ajo se çfarë i ka dhënë festivali Sarajevës shtetit të Bosnës e Hercegovinës, ne kemi menduar se duhet të jetë diçka që duhet ndodhë edhe në Kosovë sigurisht. Në 2008 ka qenë shumë e përshtatshme në momentin që o shpall pavarësia, që ne të fillojmë edhe me një aktivitet të tillë, edhe ashtu edhe ka fillu. Po ajo që e kemi bo, ndoshta na, e cila edhe me vite pastaj është zhvillu edhe njihet shumë mirë, jo vetëm Kosovë, po është festivali që njihet ndërkombëtarisht nga shumë festivale në botë, është se ne e kemi ngrit një farë niveli tjetër mënyrën e të bëmit festivalit, jemi mundu që në mënyrë shumë profesionale ta zhvillojmë atë aktivitet, sjellim që prej vitit parë shumë emrat njohur, sigurisht të industrisë filmit, filma të mirë, edhe pa tjetër si festivali filmit të metrazhit gjatë, i cili atëherë në atë ku ka qenë i vetmi në Kosovë, tani besoj jemi përsëri ata që jemi me festivali më i madh. Kështu që është zhvillu në atë mënyrë edhe ne jemi shumë të kënaqur që kemi arritur në vitin e 9, sepse asgjë nuk është e lehtë në Kosovë që të zhvillohet kështu me konsistencë dhe të rritet gradualisht, po do me thonë me mund edhe me punë të përkushtuar e kemi arritë këtë punë. Po, cilët janë bashkëpunëtorët ose partnerët kryesorë të festivalit ndër vite? Me siguri ka shumë të tillë, po ndoshta prej tyre që veç e keni bashkëpunimin e vazhdueshëm tani më. Festivali ndahet në 2 pjesë sigurisht. Ne prej fillimit nuk kemi qenë të koncentruar që festivali jo vetëm e sjell filma apo kineman botërore në Kosovë, mirë po me sjell edhe diçka për industrinë e filmit, duke pas parasysh se në Kosovë kemi shumë prej filmbërësve, sidomos gjeneratat e reja të cilat e kanë shumë të vështirë të udhtojnë jashtë, e kanë shumë të vështirë të vizitojnë festivalet ndryshme nga aspekti financiar, nga aspekti i regjimit vizave, sigurisht që kemi në vendin tonë. Kështu që ne jemi koncentruar që ta zhvillojmë festivalin njërën anë në sjelljen e filmave për audiencën tonë, kurse në anën tjetër industrinë e filmit, që është Pri Forumi, i cili sjell shumë aktivitete, shumë ekspert të fushës së industrisë filmit dhe krijon shumë mundësi, jo vetëm për filmbërësit nga Kosova, por edhe nga regioni, sepse
Kemi mjaft filmbërës që vinë nga i gjithë regioni, ka shumë aktivitete apo projekte që janë të hapura thirrje për gjithë filmbërësit e rajonit, kështu që në atë aspekt ne kemi zhvillu gradualisht edhe atë pjesë. Tani, me u kthy te pyetja e juaj, gjatë gjithë këtij rrugtimi, festivali sigurisht që krijon një rrjet shumë të madh të partnerëve edhe të bashkëpunëtorëve të ndryshëm. Në njërën anë, në aspektin e filmave, ne kemi një rrjet shumë të madh të distributorëve dhe të filmave dhe të shitjes, të cilët i takojmë çdo vit në për marketet të ndryshme të filmit, në festivalet berlinale apo Cannes, tani sa erdha prej festivalit në Rumani, festivalit Clujit, Transylvania Film Festival, e kështu me radhë. Domethënë, në këtë mënyrë zhvillohen marrëdhëniet dhe sillen filmat më të mirë, sigurisht, në vendin tonë, që të ketë mundësi audienca jonë të shoh si premiera në Kosovë. Ndërkohë, në anën e industrisë filmit, ne kemi shumë partnerë të cilët janë kompani të ndryshme apo rrjete, networks, që kanë ekspertë të ndryshëm, ofrojnë programe të ndryshme për zhvillimin e industrisë filmit. Ne kemi tani disa vite që te Priforumi kemi bashkëpunim shumë të fuqishëm me fondet e filmit, sigurisht nga të gjithë rajoni, sigurisht edhe me QKK në Kosovë, kemi një bashkëpunim shumë të madh. Pastaj kemi marrëdhënie shumë të mira me, për shembull, EAVE, është kompani e cila është një rrjet i ekspertëve të filmit që bojnë shumë aktivitete në mbar botën dhe ata që nga viti i parë kanë ardhur këtu kanë sjellë ekspertë të ndryshëm dhe ne tani që 5 vite e zhvillojmë për shembull programin e Best Pitch dhe të zhvillimit skriptës, për shembull që janë programe specifike për ndërtimin apo zhvillimin e projektit filmik ende pa u përfundu filmit, domethënë gjatë zhvillimit të filmit. Pastaj sjellim ekspertë ndryshëm që i japin këshilla filmbërësve tanë se si mund të bëhet bashkëprodhimi i filmit. Ne e dimë se filmi nuk mund të realizohet vetëm me fondet vetanake të shtetit, në një pjesë merret prej fondit filmit këtu tonit, Qendrës Kinematografike të Kosovës, e cila për fat të mirë po e rrit fondin çdo vit dhe kjo i jep mundësi producentëve dhe regjisorëve tanë që të bëjnë sa më shumë filma. Po në anën tjetër na duhet edhe bashkëprodhimi me shtete tjera, kështu që ne çdo vit sjellim këtu producent, sjellim distributor, kemi për shembull aktivitetin Prishtina Randevuz që e kemi fillu vitin e kaluar, ku sjellim distributor dhe shitës ndërkombëtar të filmit, domethënë kompani shitëse, që është një gjë shumë e rëndësishme, sidomos për filmat që janë duke u prodhuar. Nëse ju jepet mundësi atyre që të takohen me shtëpit filmike, me shtëpit e shitjes filmit, para se të bëhet filmi, atër mundësit janë shumë të mëdha që filmi ta marrë një rrugë shumë më të mbarë, domethënë gjej fonde më shumë, të ketë mundësi të shitjes, të shkoj të shetis apo të prezentohet në më shumë festivale e kështu me radhë. Kështu që këto janë disa nga gjanat që unë po i përmend kështu në përgjithësi, që i sjell festivali çdo vit për industrinë e filmit. Përveç kësaj, pastaj kemi shumë aktivitete tjera që ne i zhvillojmë për trit, për shembull. Është një fatkeqësi e madhe që në Kosovë ka tani disa vite që nuk zhvillohet për shembull festivali Skena Up apo festivali 9/11, të cilat para 2-3 vite shumë mbyllën për shkak të financave. Dhe duke e parë këtë situatë, festivali jonë është mundu që të hapë më shumë mundësi edhe për trinjt. E kemi për shembull projektin Green Film Project, i cili është ende i hapur, ku ftohen trinjet që të bëjmë filmat shkurt me tematikë të ambientit. Kjo i dedikohet vetëm trinjve nga Kosova. Ky është i hapur deri me 30 qershor dhe ende kanë mundësi që të sjellin filmat e tyre, të cilët pastaj shfaqen në festival pas selektimit juris dhe pastaj bëhet përzgjedhja e filmit më të mirë, që ne pastaj stimulojmë me një kamerë profesionale që i jepet fituesit. Kjo sigurisht bëhet me bashkëpunim me partnerë të ndryshëm, për shembull në këtë projekt e kemi partner kompaninë Bektelenka, e cila e vlerëson jashtëzakonisht
si mbrojtjen e ambientit, ashtu edhe zhvillimin e trinjve. Pastaj e kemi aktivitetin Kino Kabare, që e kemi fillu vitin e kaluar, e mban emrin e Prishtinës, Prishtina Kino Kabare, ku vinë filmbërës, kamerman, skenarist, aktorët nga mbar bota, dhe brenda një jave bashkë me aktorët nga Kosova, bashkë me studentët nga aktrimit apo regjisorët, zhvillojnë filmat shkurt në Prishtinë, në qytetin e Prishtinës, me tematika të ndryshme. Janë pastaj takimet e ndryshme që bëhen me drejtorët e fondeve të filmit, gjitha këto janë gjatë një jave. Kurse në aspektin e filmave, me u kthy prapë të ajo pjesa që sigurisht edhe audiencës ju intereson shumë, ne këtë vit, do me thonë, festivali ka disa programe që i zhvillon tani e sa vite. Ne i kushtojmë shumë rëndësi filmave evropian, të cilët nuk kanë mundësi të shihen në kinemat tona, sepse zakonisht në kinema vinë filmat blockbuster. Ne mundohemi të sjellim filma evropian të cilët ose janë fitues në festivalet ndryshme, ose kanë një sukses, po gjithmonë është shumë e rëndësishme që të cilën sa më shumë premiera të filmit, që ndoshta ne t'i sjellim diçka ma unike audiencës tonë. Pastaj janë filmat e Ballkanit, që përmes atyne ne promovojmë atë se çfarë ndodh në regionin tonë, sigurisht edhe filmat nga Kosova, të cilëve u kushtojmë shumë rëndësi të madhe, dhe filmat patjetër nga Shqipëria. Pastaj këto po flas gjithmonë filmat e metrazhit gjatë. Ndërkohë për filmat e metrazhit janë kategori të ndryshme në kuadër të festivalit. Këto janë filmat e metrazhit gjatë, do me thonë evropian dhe Ballkan, dhe janë programe konkuruese, do me thonë garuese. Kurse filmat e metrazhit mesëm është një program tjetër që zhvillohet në kuadër të festivalit, edhe kjo është program garues, por për filmat e metrazhit prej 25 minuta deri në 60 minuta. Një kategori tjetër të cilën deri në këtë vit e kemi pas kategori, them, promovuese, është kategoria e filmave dokumentar. Prej këtij viti edhe kjo do t'jetë kategori garuese, dhe aty kemi marrë jashtëzakonisht shumë aplikime dhe do të kemi një numër shumë interesant filmave, një numër të madh filmave shumë interesant nga mbar bota. Pastaj janë sigurisht edhe programe tjera të promovimit të gjërave specifike brenda filmit. Për shembull, një kategori që e bëjmë përzgjedhjen përmes organizatës Fipreski apo Federatës Kritikëve të Filmit. Ne i sjellim filmat fitues që kjo federat i zgjedh nëpër festivalet ndryshme. Këtë vit do të fokusohemi te filmat e regjisoreve femna. Pastaj janë filmat me tematik të LGBT-s, të cilët ne tani që 5 vite është një bashkëpunim që bëhet me festivalin Outfest në Los Angeles. Ata e bëjnë përzgjedhjen e filmave, sigurisht edhe marrim edhe prej festivalit Sundance në Amerikë. Do të na vinë mysafirët prej këtyne festivaleve dhe ky program i dedikohet sigurisht ngritjes së vetdijes dhe ngritjes informacionit lidhur me komunitetin LGBT. Gjithsesi, shfaqen filma, do me thonë, që i mbrojnë drejtat e këtij komuniteti edhe drejtat njerëzore në përgjithësi. Programe tjera pastaj janë... Vetëm të ndërlidhemi të pjesa e kategorive që veç garojnë. I përmendëm ato kryesoret, po si bëhet përzgjedhja e fituesve? Është juria e cila do të jetë pjesë e festivalit? Patjetër. Ne kemi dikun 20 vetë që vinë vetëm për juri, do me thënë që zgjidhen për secilin program ka juri. Është juria ndërkombëtare e programit evropian, e programit të Ballkanit, pastaj programit metrazhit mesëm edhe dokumentarve. Po përveç këtyre jurive, ne mundohemi që t'i kyqim prap, po kthejmë të trind. E kemi jurin e studentëve që merren prej një numrit të universiteteve në Kosovë, disa private dhe universitetit shtetëror, publik. Patjetër, do me thënë, përzgjidhen student, edhe ata i sjellim që të shohin filmat dhe ta përzgjedhin edhe ata filmin më të mirë brenda një kategorie. Pastaj është juria e medias, ku ne zakonisht marrim gazetarët dhe ata fokusohen që të bëjnë përzgjedhjen e filmit më të mirë në kategorinë e filmit evropian, sigurisht. Kështu që janë kategoritë ndryshme me shumë juri. Vitin e kaluar ne kemi filluar edhe me jurinë
e kritikëve të filmit, do me thonë si që përmenda Federata e kritikëve të filmit në sjell tre kritik të filmit nga vendet të ndryshme të botës, ata vinë në Kosovë, rinë një javë, edhe i shiqojnë filmat e kategorisë Ballkanit dhe përzgjedhin filmin më të mirë të kësaj kategorie. Dashta me undalë edhe të pjesa tjetër që për neve është më e rëndësishme, është sjellja e mysafirëve. Do me thonë, me gjithë këta filma, ne sjellim, sidomos koncentrohemi të kategoria e Ballkanit dhe ajo evropiane, ku ne sjellim ose producentin, ose ndonjë aktor të filmit, ose regjisorin, që ta prezentojnë filmin. Pastaj ata gjatë gjithë javës kanë mundësi që bëjnë intervista, bëjnë biseda, bëjnë masterklase, e kështu me radhë, do me thonë ka aktivitete gjatë gjithë kohës që ndodhin në festival. Këtë vit, ne do të kemi, unë para javën e kalume, vetëm e kemi dhënë lajmin, që do ta kemi përsëri një mysafir të veçantë, një mysafir nderi, do t'jetë regjisori dhe skenaristi Paul Haggis, i cili njihet për fitoren e 2 Oscarëve në vitin 2005 për filmin Crash. Do me thonë brenda një nate i ka fitu 2 Oscar. Ai është me të vërtet një regjisor shumë i njoftun edhe ne jemi shumë të lumtur që do t'jetë në Kosovë, sepse do t'ketë një sër aktivitetesh. Do t'a mbaj një masterclass, sigurisht me regjisorët dhe producente komunitetin artistik në Kosovë. Pastaj do t'ketë një debat që do të zhvillohet brenda këtij aktiviteti ku edhe ai do t'jetë në panel. Përveç këtij debati do t'kemi edhe debate tjera gjatë javës, të cilat unë mendoj që mund t'i shpalosim edhe në intervistat e ardhshme që do t'i kemi me ju. Po ndoshta të ndalim edhe kjo pjesa e aplikimit, bëhet përzgjedhja vetëm në bazë të mënyrës si shpjeguat më herët, në bazë të sugjerime dhe festivaleve të tjera paraprakisht të mbajtura, apo ka edhe ndonjë procedurë aplikimi online themi ose ndonjë formë tjetër? Jo, faktikisht përzgjedhja kryesore e filmave bëhet përmes aplikimit. Thirrja për të aplikuar për të sjell filmat bëhet dikun 6-7 muaj para se të fillojë festivali. Thirrja nxirret, do me thonë, në website-in tonë dhe pastaj janë edhe shumë portale, website-et ndryshme të cilët merren specifikisht me përzgjedhjen e filmave dhe bashkëpunojnë me festivale, kështu që ne kemi bashkëpunëtor në atë aspekt mjaft. Pastaj kemi selektorët e filmit, të cilët i shiqojnë filmat, kemi pas aplikime jashtëzakonisht numër të madh tyre, do me thonë ka punë gjatë gjithë vitit për personel të stafit të sektoreve të ndryshme që vinë deri te kjo ditë kur janë përzgjedhja, do me thonë, e një numri të filmave që ne mendojmë që janë më të mirët për audiencën tonë. Dhe kjo është një proces i gjatë, do me thonë. Pastaj, normalisht aty ka punë drejtori artistik i cili e jep vullën e fundit se cilë filma duhet shfaqen. Ne kemi marrë shumë shpesh, shumë lëvdata që kemi një program të filmave shumë të mirë që e sjellim në Kosovë. Për shembull, unë mund të them që ne këtë vit do të kemi premiera kosovare që do të shfaqen këtu, do me thonë janë premiera që janë shfaq vetëm në një shtet, pastaj vinë këtu si premiere regionale. Do të kemi filmat fitues të Kanit, një numër i filmave fitues të Kanit do t'jenë prezent në festivalin tonë. Nëse mund ta mendoni, Kani ishte vetëm para një muaji, ta imagjinosh që kemi arrit sjellim filmat fitues të një festivali aq prestigjioz, do me thonë nuk është punë e lehtë. Do të kemi edhe premiera botërore, që gjithmonë është një sfidë për festivale, sepse gara për sjell premiera botërore në festivale me të vërtetë është shumë e madhe, edhe kjo e ngrit shumë profilin e festivalit, edhe i ndihmon festivalit që të ketë një prestigj më të madhe dhe të vlerësohet më shumë. Po ndoshta sa i përket kësaj pjesës tjetër të pjesëmarrësve, po flas si vizitor. Si është rregulluar kjo pjesë? Ka bileta që paraprakisht duhet sigurohen apo si shkon pjesëmarrja? E keni fjalën për audiencën? Për pjesën e audiencës. Këtu po ndalem edhe të cilat hapësira do të shfaqet festivali dhe do të tregoj pak për biletat. Festivali sigurisht e mban emrin Prishtina International Film Festival, është festival ndërkombëtar që ndodh në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Gjitha shfaqjet e filmave do të jenë në Prishtinë. Do të shfaqen në teatrin kombëtar, ajo është hapësira kryesore ku do të ndodh festivali,
Në teatrin kombëtar na janë dhënë 2 salla, është salla kryesore dhe salla e vogël e teatrit. Pastaj në kineman ABC, kemi lidhë një bashkëpunim me kineman ABC përmes bashkëpunimit edhe me Agjensinë Kosovare të Privatizimit, e cila e menaxhon këtë kompani dhe filmat do të shfaqen edhe aty. Pastaj do të kemi korriku sigurisht, mundësia që ky festival po ndodh verës, na jep shumë hapësirë që ne t'i bëjmë edhe hapësirat në qiellin e hapur. Do ta kemi një kinema shumë të madhe verore te sheshi Zahir Pajaziti, ku gjithë audienca mund të vinë edhe t'i shohin filmat gratis. Do me thonë, për aty nuk shiten bileta, vetëm mund t'ulesh, në mramje del shetit, ulesh e shiqon një film. Pastaj është edhe një hapësirë tjetër në qiell të hapur, është amfiteatri i Muzeut Kombëtar, do me thonë me njëherë afër Muzeut Kombëtar, dhe kurse në teatr edhe në ABC janë sigurisht filmat që shiten bileta. Bileta do të shiten te biletoria e teatrit kombëtar edhe biletoria e kinemas ABC. Mirë po, edhe pse bëhet shitja e biletave, të cilat do t'jenë kostoja është 3 euro për të shiqur një film, ne kemi edhe shumë hapësira ku filmat prap ipen gratis për audiencën, sepse prej vitit parë, ne gjithmonë jemi mundu t'ju ofrojmë mundësi studentëve që t'afrohen sa më shumë me filmin, kështu që ne studentët i lejojmë që të shohin gjithë filmat e festivalit gratis. Do me thonë, ata mund vinë thjesht me një ID të studentit, me një do me thonë një dokument identifikues dhe ta marrin biletën edhe të shohin filmin. Pastaj është pjesa e të moshuarve, gjithë ata që janë prej 65 vjet e më të moshuar, kanë mundësi po ashtu të vinë të shohin gjithë filmat e festivalit gratis, ata kanë më shumë kohë, kanë mundësi që të vinë edhe të kënaqen të shohin se çfarë po ndodh në botë, do me thonë qoftë në aspektin e filmave dokumentar, qoftë në filmat e luajtur artistik. Jusa, faleminderit shumë që ishe sot mysafire në programin ton. Urojmë që edhe vitin e ardhshëm se vit jubilar t'ju kemi në studio. Besoj që Pri Film Fest do të vazhdoj edhe viteve tjera, edhe pse jo të ndëgjojmë vetëm mirë, edhe që filmat patjetër të ketë edhe shumë audiencë. Kjo është tek e fundit edhe qëllimi që të afrojnë audiencën me pjesën e kinematografisë. Shumë faleminderit edhe ju që më ftut. Ne jemi shumë të lumtur që në fakt kemi sponsor shumë të rëndësishëm, është Banka Raiffeisen që na mban që 9 vite, do me thënë, në festivalin që të mbjetoj, dhe sigurisht që festivali do të vazhdoj të mbjetoj. Unë e harova një pjesë që do të ketë edhe shumë ramje të muzikës gjatë gjithë festivalit, do të ketë shumë arktim për tri, me muzik live, ashtu edhe me DJ që do të vinë nga jashtë, po këto do t'i shpalosim në ditët në vazhdim, besoj do t'jemi prapë mysafir, sepse do t'ju kemi edhe partner të festivalit. Patjetër, zhëpothirja është e hapur për ju, hapësirën e kemi, vetëm mjafton të na njoftoni edhe patjetër. Të dashur shikues, ishim me mysafirën ton të dytë për sot, Vjosa Berisha, drejtoresh e Pri Film Fest, festivalit që pritet të mbahet së shpejti në Prishtinë. Informatat kryesore vetë se i marrët e besoj që mund të informoheni edhe online me detajet e tjera. E tani kalojmë tek një temë tjetër. Ndjekim një material të përgatitur i cili flet për gjendjen aktuale në vend pas zgjedhjeve të 11 qershorit. Cila është partia që ka të drejtë tani të formojë institucionet, a do të krijohet së shpejti qeveria, apo vendi do të përballet me një krizë të mundshme si ajo e vitit 2014? Për këtë do të kuptojmë përmes materialit në vazhdim se çka thonë njohësit e çështjeve kushtetuese e çka qytetarët. Nga zgjedhjet e 11 qershorit përcaktohet formimi i qeverisë dhe konstituimi i Kuvendit të Kosovës me 120 ulse. Për ulse në Kuvend kanë qenë në garë 5 koalicione, 19 parti dhe 2 iniciativa qytetare. Për të formuar qeverinë duhet të paktën 61 vota në Kuvendin e Kosovës. E me rezultatet e deri tanishme, koalicioni PDK AK Nisma ka arritur në 39 ulse në Kuvend, Vendvendosja 31 dhe LDK AKR Alternativa 30 deputet. Koalicioni fitues i duan edhe 2 deputet në mënyrë që të formojë qeverinë, sigurisht duhet llogaritur në koalicionin pasgjedhor me pakicat e që janë kategori kushtetuese e domosdoshme për përfshirjen në qeveri, e pakicat përmbajnë 20 ulse në Kuvendin e Kosovës.
Me rezultatet e deri tanishme, me gjithë koalicionin e mundshëm, me pakicat që mundsojnë PDK, AAK nisma, prap ka nevojë edhe për 2 deputet në mënyrë që të arrijë në 61, aq sa kërkohet për formimin e qeverisë. Ndërkohë, në rast se koalicioni fitues dështon të formojë qeverinë, është përfolur me një qeveri të mundshme nga vetëvendosja në koalicionin LDK dhe AKR. Por sipas njohësit të kushtetutës Rizas Maka, qeverinë mund ta formojë vetëm partia apo koalicioni i parë fitues dhe jo partia e dytë më e votuar. Po që se kandidati i nominuar nga pani nuk do të merrte vota për formimin e qeverisë, atëherë zotëri tha që do ta nominonte një kandidat tjetër, një person tjetër nga pani, në konformitet me aktgjykimin e gjykatës kushtetuare. Prandaj kësisojt sepse ai aktgjykim obligon. Tash i mire i keq, këtu është na juristët e quajmë, e kem një far sentence dura lex sed lex. Ligji duhet zbatohet çfarë është i mirë i keq, më mirë është për tu përfill një dispozit ligjore që edhe nuk ka ratio legis, se sa për të vepruar se cili për nesh unë di më mirë e tjera, se në këtë rastin e dytë krijohet një anarki, në rastin e parë krijohet një hierarki, një rend. Sipas tij, nëse as në këtë rast nuk gjendet zgjidhje, atëherë presidenti duhet të shpas zgjedhje të reja. Ndërsa ish kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani mendon se nëse subjekti fitues i zgjedhjeve nuk arrin të formojë qeverinë, presidenti mund t'ia japë të drejtën për formimin e qeverisë, partisë që nuk e ka shumicën e vendeve në kuvend. Mandati mund t'i japet çdo kujt që ka kalu pragun dhe është parti në parlament, që është parti parlamentare dhe që do të thotë ajo është quajtur diskrecion, por diskrecioni nuk mund të abuzu, mos më jap kërkuj. Edhe është detyrim kushtetues i shefit shtetit që herën e dytë do të thotë sikur edhe herën e parë gjithmonë më janë sipas një vlerësimi, do sipas një renditje në para atyre që kanë dalë shumicë dhe herën e dytë. E ata që paguajnë taksa për shtetin dhe që dolën të votojnë ditën e 11 qershorit janë në pritje të veprimeve të partive politike për formimin e qeverisë. Zgjedhjet e fundit që shkuë mënyrën më të mirë si po thuhet mes mjetet e informimit, ndërsa fitues nuk është përcaktuar saktësisht ende asnjë. Pritet më vonë nëse mundet me bë qeverinë i përpozuar asaj në far dinastisë me thonë, nëse mundet me e bë. Po është mujti duhet me lëshuar rrugë partisë dytë gjithë vetëvendosjes. Po zgjedhjet e fundit janë kon pak të gotshme. Jo të përgatitura të mirë. Gjatë fushatave, ma tepër ka pas akuza, se që ka pas të shprehin ato që ka punu mirë apo keq. Por ose edhe në zgjedhje, gjithë herë po del mirë, po thuajnë mirë, po në fund po ka probleme. Mirë, po këto zgjedhje Kosova nuk ka pas nevojë për zgjedhjet parakoshme, po ka pas nevojë që shtetin të udhëheqin njerëz të ndershëm, të vullnetit, të punës dhe të suksesit. Çka kena prit nas nuk ndodhe këtë kundër ta këshirëm tash. Apo mund me formu qeverinë, kush do me formu qysh, tek. Filloj të flet populli. Kur flet populli, flet Zoti. Ju lumt popullit dhe i dëshiroj që të bëjë një qeveri të shëndetshme. Jo halabake, po të shëndetshme. Që të mendoj për popull e jo për karrikat personale. Po lidhur me zgjedhjet e fundit kisha me thonë se pikëspari më mirë që kanë kalu pa eksese. Pastaj mendoj se popullata ka votuar për ata për të cilët kanë menduar që janë më të mirët. Edhe pse votat kanë luajtur domthonë nga një subjekt në tjetër, mirë po sigurisht që lëvizja e votës më tepër ka qenë reflektimi i zhgënjimit nga dy partitë e mëdha se sa që ka qenë ndoshta edhe ndonjë fitore e subjektit i cili ka dalë me më së shumti vota, apo ka dyfishu votën. Andaj me gjitha me qenë se jemi shqiptar, mendoj që duhet të gjejmë gjuhët e përbashkët të punojmë për shtet dhe jo për veti. Zgjedhjet kanë kaluar shumë mirë. Është vlerësim i përgjithshëm, me çka tjetër. A mendoni çka po formon ai koalicion i ri? Patjetër. Sa më shpejt. Aq më mirë.
Dalja e votuesve në zgjedhje, sipas të dhënave të KQZ-s, ka qenë mbi 750.000, apo rreth 42% të qytetarëve, derisa të drejtë vote kanë pasur mbi 1.872.000. Procesi zgjedhor është vlerësuar nga KQZ dhe nga koalicioni i organizatave jo qeveritare Demokracia në Veprim se ka shkuar pa ndonjë parregullsi që do të cënonte integritetin e zgjedhjeve. Zgjedhjet në Kosovë janë vëzhguar nga më shumë se 29.000 vëzhgues nga partitë politike, organizatat jo qeveritare, nga Bashkimi Evropian, si dhe ambasadat e akredituara në Prishtinë. Kujtojmë se pas zgjedhjeve nacionale të vitit 2014, Kosova u fut në ngërç politik me që partitë nuk arritën të formojnë institucione. Kushtetuesja ja pati një orë të drejtën PDK-s për të propozuar kryeparlamentarin, por partia nuk i kishte numrat për të votuar. 6 muaj Kosova mbeti pa institucione, derisa PDK dhe ALDK arritën marrëveshje për formimin e qeverisë. Për një krizë të ngjashme politike është përfolur edhe shpallja e zgjedhjeve të 11 qershorit. Duke e parë zhvillimin e situatës, ndërkombëtarët vazhdimisht kanë deklaruar se shpresojnë që politikanët kosovar të formojnë qeverinë pro-evropiane dhe të mos vonojnë në formimin e saj, sikurse qysh ndodhi në vitin 2014. Ditët në vazhdim do të bëjnë të ditur se a do të arrihet formimi i institucioneve, apo vendi do të gjendet prapë në krizë, apo zgjedhje tjera të reja. Dal nga dal kemi arritur kështu edhe tek fundi, si gjithmonë në fund ju sjellim një kuriozitet. Për sot, ekipi i programit të mëngjesit ka përzgjedhur disa bimë që njihen si të veçanta. Thonë se ato bëjnë mrekulli në jetën e njerëzit dhe që është shumë e rëndësishme që i kemi pranë në ambientin ku jetojmë. Për më shumë, ndjekim bashkë materialin e përgatitur. A e keni menduar ndonjëherë se e rëndësishme është që të kemi bimë për rreth nesh? Shëndeti se cilit prej nesh është i lidhur ngushtë me bimet në mjediset ku qëndrojmë. E keni ditur se janë 7 lloje të bimeve që bëjnë mrekulli për njerëzit. Lule shpata, sanseviera, ose si njihet ndryshe lule shpata, apo lulja gjarprit, është një nga bimet më popullore. Është perfekt veçanërisht për zyra sepse nuk ka nevojë për shumë vëmendje. Kjo bimë nuk është as pak delikate, sepse edhe nëse gjethet e saj thyhen, ajo rrimë këmbët shpejt, pastron ajrin nga kimikatet e lartë përmendura dhe çliron shumë oksigjen, veçanërisht në mbrëmje. Palma bambu. Kjo bimë është fantastike për të filtruar ajrin nga kimikatet e dëmshme. Nëse vendosni atë pranë mobiljeve të lyera me lak, ajo arrin të avullojë kimikatet e dëmshme. Zamja, kjo bimë tropikale e njohur si gjevahiri Zanzibarit, është shumë e bukur dhe mrekullueshme për të rezistuar temperaturave të ulta. Kjo bimë detoksifikon ajrin mjaft mirë. Megjithatë, të gjitha pjesët e kësaj bime janë helmuese, ndaj nuk është e përshtatshme për dhoma, ku qëndrojnë fëmijët apo kafshët. E zambaku i paqes ka nevojë për pak më shumë vëmendje se të gjitha bimet e tjera në këtë listë, veçanërisht në ujitje. Në këmbim ajo do ta pastrojë ajrin por rreth shumë më shpejt se të tjerët. Ashtu si dhe lule shpata, zambaku i paqes njihet për aftësitë e tij në largimin e toksinave të rrezikshme nga ajri.
pytom e njohur ndryshe si bima merimang është një nga më rezistentët që ekzistojnë. Ajo mund të jetojë pa ujë për më shumë se 1 muaj. Kjo bimë është e shkëlqyer për të pastruar ajrin në zyrë ose në dhomë. Ajo arrin të largojë një sër kimikatësh dhe toksinash nga ambientet e brendshme dhe çliron sasi masive të oksigjenit. Kjo bimë është e sigurt në hapësira që frekuentohen nga fëmijët dhe kafshët. Bima merimang, dracena ose juqa janë bimë të rritura në shkretëtirat e Meksikës. Ato nuk jetojnë dot pa dritën e diellit. Nga ana tjetër, këto bimë arrin të mbjetojnë ndryshimeve të klimës dhe mungesës së ujit. Ato janë fantastike për të pastruar ajrin. Ficus benjamina adhuron dritën e diellit, lagështinë e moderuar, por nuk ka tolerancë të lartë ndaj mbiujitjes. Ficusi është shumë efektiv në pastrimin e ajrit të brendshëm, sidomos në zonat e mbipopulluara. Kjo është një nga arsyet pse mjekët rekomandojnë ficusin për kopshtet e fëmijëve. Bimet prodhojnë oksigjen. Kjo është padyshim argumenti më i fortë në favor. Pranohet gjerësisht që kur shumë njerëz ndajnë të njëjtin ambient, veçanërisht në zyra krijohet një atmosferë mbytëse. Si rrjedhoj, shumë njerëz kanë dhimbje koke të shpeshta si dhe ndihen përgjithsisht më të lodhur. Arsyeja pse ndodh kjo është mbi prodhimin e dioksidit të karbonit. E bimet prodhojnë oksigjen dhe rrjedhimisht hapësira e përbashkët do të jetë më e freskët. E sërish për fund të dashur shikues, janë temperaturat me cilat do të njoftohemi. Parashikimi i motit për sot dhe nesër dhe kthehemi në studio me pjesën të fundit të mëngjesit në Tribune për sot.
Të dashur shikues, këtu me parashikimin e motit edhe po e përmbyllim edicionin e programit të mëngjesit për këtë të enjte. Faleminderit që edhe sot zgjodhët mëngjesin në Tribun për të shoqëruar në këto orë të hershme të mëngjesit. E shpresojmë që t'ja keni kaluar sa më mirë me gjitha këto materialet që u sollën përmes programit ton e bisedave me mysafirët tanë në studio. Ju vazhdoni të na shkruani në faqen tonë zyrtare në Facebook Mëngjesin në Tribun për çfarëdo ideje apo ngjarje që dëshironi të shihni në programin ton. Ne u përgjigjemi shumë shpejt kërkesave tuaja. Vazhdoni të shoqëroheni me programet e Tribuna Channel dhe gazeta tribuna.com. Ne falenderojmë ekipën realizues të programit të mëngjesit, Meridian Express sponsorin ton, Minimax për veshjen time, Beauty Center Shqipe në Dardani për flokët e mia, e juve ju lë në shoqëri të kolegës time, Zana Xhaveli Emra, e cila na njofton mbi lajmet më të fundit nga vendi dhe bota. Deri nesër në orën 7:15, mirupafshim.